Ka propozim fillimisht një ngatrrim i vogël juaj i ministrit të bujqësisë Bleran Savileci. Ne gjatë gjithë saj kohë, gjitha veprimet dhe aktivitetet e qeverisë dhe ministrisë së bujqësisë kanë qenë të orientuara në drejtim të krijimit të kushteve sa më të favorshme. Të bujqësisë kanë qenë të orientuara. Tash një tjetër i jeton në zogut. Ministri Makolli shpreh ngushëllim e shtetit zviceran për krimet e bëra nga kosovarët, thotë se Kosova i mbetet mirënjohës e shtetit helvetik. Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me lajmet qendrore në Koha Vizion.